Dardhënia kanë humbur jetën nga asfiksia teksa po punonin për pastrimin e një pusi në Torovis të Lezhës. Dy viktimat mësuese janë Martin Gjone, 35 vjeç, dhe Majan Doci, 21 vjeç, sipas njoftimit të policisë. Sot rreth orës 16:50, dy shohës të shtetasit MG, 35 vjeç, banues në Pugë, dhe shtetasi MN, 21 vjeç, banues në Torovic, kanë qenë duke pastruar një pusi në fshatin Torovis të Lezhës dhe kanë vetur në fund të tij. Ndërkohë një nga banorët e zonës shpreh se kërkonte të futen në pusi për të shpëtuar dy viktimat, por nuk u lejua. Kam ne 40 minuta e tutu lut atë futën marrëti zer. E jo se vjen shteti, gjerë të shkipë unë me hilton, s'mu afro këta. Erdë shteti, s'patën as gazë, as kundra gazë. Hini njani 2 metra, tha mu më za gazi. Atë botë të dzeva, më rako lupi në futa pa gazë, pa sen, e lidha e gjore, kështë. Po për mu ishë gjallë për mërë 40 minuta. Gjivi keni nëzjerë trupat? Për mjoni i kam nëzjerë trupat, të dy. Ato mund kene i rëgjins, dy. Po, sa ka vënë zjarë fiksja për të artë dhe policinë? Një rëgjus. Kanë artë tre policinë, kanë rasistu një një operacion të vogël. Për kësë i di urojnë e këtino, di se kam nejon 40 minuta këto. 40 minuta kam një t'ju lutë hitit zjarë, se ka qëtu marë frem njani, se e po me letrik. E më thonë, jo. Masi, ta shkën kërri puna ta, 100% për mu e shuallat e gjohë. Do zdojt e madha pështojnë? E pështojnë, po. Masi smujtë më hi, as policia, sa kam hi vetë prej nere, kam hi poshtë. Tak, e kam mirë dhe e kam zërë, kash. 3 minuta pun kam paspede. Pa gaz pasen. Me njëherë në vendngjarje kanë bërritur shërbimi policor, shërbimi zjarfikës dhe ambulanca, ku u bë mundur nxjerrja e trupave të tyre pa shenja jete. Banorët thonë zjarfikse ka vënuar rrethnjuar për të mbërritur. Grupi i timon në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Parë Lezhë, vazhdon hetimet në vendngjarje për sqarimin e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje.